gratë e marinarve të vjetër. Prisnin kthimin e anijeve dhe bashkë me ato dhe dashurin e jo vetëm të gjallëve, por dhe ato me amanetet. Ishin të mrekullueshme gratë e marinarve të vjetër dhe ato të thjeshtat. Oh, ato e dinin se me gjithë vitet e rinis të ngrena prej qirqes, tufat e zojve qelit blu, do t'ju silnin dhe burrat e detit nga gjahu i Moby Dick në rrugën e humbur. Dinin jo vetëm të doni dhe të prisin gratë e marinarve të vjetër, me gjithë tradhtinë e burrave, besnike derë në heshtje. Ato ishin jo vetëm arsye e kthimit. Gratë e mrekullueshme të marinarve të vjetër, ato ishin sfida e detit për kthimin e burrave drejt jetës.